emisionit Bardhazi, mbani mend diçka. Emisioni Bardhazi nuk është vetëm emision problematikë që ngre probleme. As që informon. As jo vetëm informativ, po mbi gjithçka në thelbin kemi temat sociale. Dhe sot do të hedhim në gjyq edukatën. Se ne jemi emision edukativ. Po. Nuk jemi si këta të tjerët, që janë çe edukativ. Kompusim dhe ne në një pra, gjë. Edhe debatin kur e bëjmë bëjmë edukatë. Po. Po juve keni lëshuar dorën fare, ju lutem shumë tani, se do flasim Shkojmë për edukat. Në gjyqin e edukatës, ku do të hedhim në gjyq, kush e ka fajin? Familia, shoqëria, politika. Ore un rusëta, kinezëta, kush e ka fajin? Ta gjejmë. Na ndiqni në gjyqin e edukatës. Gjyq edukatës, si gjithmonë me një panel të shkëlqyer. Zonja prokurore? Po pse zoti gjyqtar, jemi populli pa edukuar ne? Se ke hapur do ta shpjegojmë edhe në fillim të emisionit edhe në fund të emisionit. Prokuroria do të njihet me realitetin. Po, prokuroria. Po. Ne me edukatën takojemi një herë sa kur takojmë me kometën Halley, një herë në 75 vjet. Mirë, vjen Robert Aliaj Dragot, një mik i vjetër i studios Bardhezi. Berti, hej ai dashur. A din shqiptarët të flasin si flasim ne? Nga dalim. A ty të dalësh. A ty nga dalim të gjithë. Pa, je shumë mirë. Je shumë mirë. E këtu. A di shqiptarët të flasim për ti? Si flasim ne? Ku di unë? Si ku di ti? Po ti e di se... Po tani ka njerëz të mençur shumë, po nuk i pyet njerëj ky është problemi. Edhe unë nuk besoj që është... problemi ka, a din të flasin apo jo, sepse ka. Problemi është... Kujt i jepet mundësia të thot ato që di? Po mirë, në një përballje, si postohemi ne? Postohemi me edukat, apo na vjen në mendje gjithmonë ajo fjala e pa edukuar? Se ajo të rish më shumë vëmendje. Thelbi i edukatës është angazhimi që ke, domethënë, sepse ne bëjmë televizion ose kudo, gazetarët shkruajnë, domethënë, jeta publike së cilit është, nuk është private në kuptimin e saj, edhe thelbi i edukatës është pikërisht etika. Edhe etika nuk është tek fjalori, nuk është as tek të qenit politikisht korrekt, po është tek atitudi që ke social. E kuptoj. Sa jeti angazhuar për të mbrojtur qendrimin social që ti mbron interesat publike, i mbron njerëzit ti. E qartë. A respektohet kjo si duhet, ato do ta diskutojmë. Kjo është një nga kryesorat sepse është pafundësi. Vjen Entela Hidri, ajo është një mikja jon. A din shqiptarët të vishën Entele dashur? A din të vishën? Aha. E aktu pa pranë. Ne jemi populli vetëm në Europë që mendojmë që secili nga ne i di të gjitha. Po. Kështu që duke qenë se ne i dimë të gjitha, dimë edhe të vishëm. Po Berti mendon se i di të gjitha për shkakun? Jo, unë jo. Nuk e di, unë mendoj. Jam i fokusuar këtë gjë. Okay. Vjen Ilir Kaplani, e ja Ilir i dashur. A din shqiptarët se si të ham, dimë ne që ti zgjedhim gjërat. Apo atëre kur duhet dinim i kishim me talona. Atëre i kishim me talona. Dhe kam përshtypjen që mamat tona isha me visat mrekullueshme. Vërtet. Edhe kjo po pasohet tek fëmijët, por ndoshta kjo lloj kulture nuk po pasohet si duhet. Një pyetje sakt. A jo a dim të gatuajmë, a dim të ham? Shikon, ne hajmë shpejt. Ushqemi apo shqyemi? Ja shkoj gjë ne. Hajmë shpejt. Ham shpejt thot. Jemi popull në lëvizje, popull që i padurueshëm që të presim. Ne s'kemi edhe punë shumë që të ham shpesë. Njeriu ha shpesë kur bën punë. Do të dalë në rrugë, do të dalë në pazar. Do me pi kafe thuj. Po, do me pi kafe. Vjen e Glend Bici, a din shqiptarët e Glend që të motivohen? A jemi njerëz të motivuar ne ngrihemi për mëngjes për shembull me atë den që ore sot dua të bëj këto apo të kapi rastësia. Tani, kjo është bërë një klishe kjo pyetje motivimi dhe unë nuk mendoj që motivimi vjen, pra ti nuk mund motivohesh nga diçka tjetër, nga dikush tjetër. Ti motivon vetë vetën tënde, ti inspirohesh nga të tjerët. Pritë se këtu me vetën tani. Jo, ti inspirohesh nga të tjerët. Pa tjetër, po unë inspiroj të tjerët, nuk motivoj. Nëse dikush nuk është i aftë të motivoj vetën. Se kultivohet kjo gjë me inspirimin? Absolutisht po. Ashtu, o? Po të kështë mbaruar punë, Berti, sa e ka përpjekur ca herë të motivoj. Atërel, akuzatorja e sot me është Marcela Leki, do ta dëgjojmë shumë mirë me akuzat psikologja jon, Eja Marcel. Akuza e parë, çfarë të shqetëson ti shumë për edukatën ke shqiptarët? Unë e di që ti ke jetuar jashtë shtetit, apo jo? Po. Ke ca vite që vjen në Shqipëri, njihesh dhe me këtë realitetin ton. Sigurisht. Tani si është ky realiteti jon? Kështu bardhëzisht siç e kemi emisionin ne apo është?
Jo, realiteti mirë thësht, për është ka në përshtatshmëri me emisioni që është Bardezi, duke ditur qoftë edhe edukata familjare, edukata sociale, edukata shoqërore, edukata mediatike, normalisht që është diku Bardezi që është e për gjithë përfshirshme. Akuza e parë dhe për kë shkon akuza e parë? Duke se me Berdin e ke. Jo, jo. Tani nuk po specifikojmë personazhet, lutem. Por mendoj që akuzat e para, duke ditur dhe nga problematikat e shumta të vendin ton, duke qenë dhe ekspertë dhe psikologë kësaj fushe, duke hasur shumë problematikat e familjeve shqiptare. Regjia na ndihmon me disa plane, siç është dhuna në familje, bullizmi tek fëmijët, edhe shumë problematika të tjera. Akuza ime e parë është për familje shqiptare se ka humbur edukimin si qëllim i rëndësishëm të familjes. Brezat e rinj janë shumë të paedukuar, janë shumë të pakuptueshëm, janë shumë nuk kanë atë thelbin dhe idenë e ç'është nëna, ç'është babai, ç'është shoqëria, që shkolla edhe dhe shumë problematika të tjera që rrethojnë në jetën e sotme. Familja. Ja të shikojmë fëmijët tek zihen me njëri tjetrin. Tani çfarë i mungon familjes shqiptare? Ku qëndron problematika, Ilir, si mendon? Çfarë i mungon? Ku fillon problemi? Tash se unë jam më i kohës, o një kohë tjetër. Është faji familjes, është faji shoqërisë, është faji brezit se po rritet një brez që s'kupton dhe s'dëgjon asgjë. Tash familja metodika nuk është e durë. Por familja nuk po ka kohë për të marrë me edukim e fëmijës se po merret me veten. Nuk po ka kohë, është vërtet. Po do më po do gjithë do të hyn treg. Në shkuptim do të hyn treg familja. Do të hyn treg që të gjej mundësinë për të dhënë bukë, se fillon nga buka, çdo gjë fillon nga buka. Po. Dhe pastaj duke qenë se tu marr kështu, po. Dhe mësuesët janë po në këtë nivel dhe gjykatësit domun gjithë duan që të jetojmë ndryshe. Po. Dhe marrim nga njëri tjetri hapësirat e mundshme. Duke dhunu një me dorën, duke a fut dorën në xhep kujdo. Dhe familja dhe është përballë që përpara asaj që s'di zboj. Liri ti the që ke qenë dy kosh. Jam dy kosh. Ose shumë kosh, le të themi. Po më përpara pse i dinte këto detyra familja? Se më përpara prindërimi ka qenë një institucion i mirë konsoliduar, apo jo? Shumë. Apo jo, Berte? Ka qenë diçka e konsoliduar prindërimi. Punë sigurt. Po. Taro ishin po pak a shumë të njëjta për gjithë. Pesë pa hiç. Po. Dhe gjithë jetoshim në një gënjeshtër përbashkët. As Bapa. Luks, as gjë, domthonë, ndërsa sot luksi ka për na marr ka për na muti shalet. Për luksin do na vijë të gjithë. Dëgjoj se jemi në emision edukatës. Vjen ki, nuk është shqip. Do ta diskutojmë edhe këtë çështje më mbrapa. Do ta diskutojmë. Un kam një mendim tjetër për këtë, në fakt është temë shumë interesante. Te familja. Po, te familja, po, është baza. Familja, pa mos thënë këtë që reflekton ato që është shoqëria, në fakt. Edhe shef edhe në politikë reflektohet pastaj edhe. Do unë që kam qenë vazhdimisht i ndjeshëm edhe me ngjarjet brenda parlamentit, kam shumë vjet që kam thonë është bordelli më i madh që mund të imagjinosh. Ti je një prind liberal, meqense po flasim për familjen, pra ti e ke lejuar djalin tënd që të thotë edhe kur, sepse shikoj çfarë ndodh familjen shqiptare, Bert. Ti besoj je prind dhe e kupton. Kur thot fëmia një fjalë të keqe, qeshin me të madhe. Shikoj, unë do flas me terma reale sepse teorikisht, domethënë, edhe ndihemi të lodhur të gjithë. Unë jam prind. Ka shumë prind në Shqipëri edhe në botë, domethënë nuk mburem që jam prind. Po. Jam krenar sepse jam prind, sepse të kesh prind e ndjen veten të plotësuar njeriu, ka plotësuar një mision biologjik, një mision perëndie, një mision si të duash ti shumë hyjnor që sjell vazhdimin e vet e bla bla dhe edukimi është pjesa kryesore. Dhe pse e thash këtë? Unë kam rrit dy fëmijë shumë të edukuar dhe nuk e them për të mbur fare dhe praktikisht kënaqem kur dëgjoj djalin tim për shkakun, po e them këtë sepse ka shumë abuzime në media, edhe erdha këtu, meqenëse familja, dhe çfarë jam unë? Domthon pasqyra ime është djali im. E beson Marcela që është prind kaq i edukuar? Ekziston realiteti që fëmijët mund të jenë të edukuar, se edhe unë realisht kam shumë të edukuar. Po. Dhe por diferencimi i kësaj edukate mund të jetë, mendoj dhe besoj që fëmijët e tu janë rritur jashtë apo në Shqipëri. Jashtë sigurisht. Por të kapim, ne po flasim për realitetin ton shqiptar, për kulturën ton shqiptare, se e dim që realiteti i jashtëm dhe kultura e jashtme. Nëse do të kishte rritur këtu, do të ishte rritur këtu të tjera këtu. Po është një reflektim, në një ambient shumë shqiptar. Nuk mund të themi që është dështimi i një prindi
Qofse një fëmijë nuk del i edukuar. Jo, nuk ka mbaruar, në fakt ja, nuk mbarova. Është edhe koncepti, është edhe edukata, është edhe kultura, sigurisht ka shumë elemente. Një prit mund të jetë shumë i devotshëm, shumë i përkushtuar ndaj një fëmije. Edhe të mos edukohet. Por është shoqëria jashtme, është mentaliteti jon jashtë kuadrit familjes që fillon të prish disa mekanizma, disa drejtime. Fillova bisedën në fakt me këtë që that sapo that. Pra është refleksion i shoqërisë. Pra ke një shoqëri. Ta konsolidojmë pak ndryshe këtë bisedë, pra nëse prindërit shqiptar nuk i del koha. Po, ke një shoqëri të shtetit, degraduar? Ndryshon shoqëria, apo jo? Për ta shkolla, institucionet, apo jo? Këtu kush ndryshon? Je një refleks i shoqërisë. Shoqëria ka rol kryesor. Familja të çon ty deri diku, është mbështetja jote. Familja është pranë në format e veta, edhe rastet janë nuk ngjajnë me rastet, sepse varet nga modeli familjar që krijon secili, varet nga karakteri i njerëzve, ka shumë faktorë që ndryshojnë shumë gjëra dhe kush ka kot merresh me këtë. Okay. Por duhet të kuptosh që shoqëria luan rol vendimtar dhe ku është roli tani ku vim të edukata dhe ku është roli personave publik që vinë për televizionin ose i njerëzve të angazhuar publikisht nga politika deri te mësuesit, jo, deri te psikologët e familjes. Është që jo, është që njerëzit duhet kenë një përgjegjësi ta kenë si mision në jetë përgjegjësinë. Është saktë, është saktë, po të ngelemi te familja. Nuk jeta jote. Entela, sa po e bën dorë të ngelemi te familja se Iliri po justifikon. Iliri thos, kemi edukatë se s'kemi kohë. Po, kështu thot Entela, sa po justifikon sot rolin prindi në prindërim. Ajo që ti sapo po thoj, unë shoh të pjesa që ne themi, shikojmë një fëmijë që nuk ka edukatën e përshtatshme dhe themi vjen nga dy prindër shumë të edukuar. Si ndodh kjo? Po. Në fakt, prindërimi është institucion, dhe është mision dhe do kone vetë dhe ka strategjitë e veta. Ka prindër që i vinë turp që të marrë fëmijën me vete. Dhe ka strategjitë e veta dhe ka modelimin e vetë. Dhe nëse ne nuk investojmë në prindërim, në një afat 10 vjeçar ne shohim produktin e punës që kemi bërë. Pra nëse ne do t'ja postojmë gjithën shoqërisë fajin, unë po them këtë shoqëri e gjenerojmë ne. Gjeneron nga institucionet tona dhokë, nga familjet tona. Pra nëse ne nuk do investojmë, siç nuk po investojmë, duke marrë shumë punëra për të mbijetuar, sepse ekonomia është bërë shumë e vështirë. Po tani çfarë duhet bëj? Prindrit duhet rrin pa bukë, dhe të merren me prindërimin që si ndahen këto gjëra. Situatave të jetës së përditshme, më fal të lutem, për ta kisha mbaruar. Gjendja ekonomike ose papunësia dhe shumë problematika të tjera siç tha dhe zotria, nuk është justifikim jo, që ne nuk mund të edukojmë, nuk kemi kohë për fëmijët. Absolutisht fare. Prindërimi ka qenë institucion i shumë. Nuk mund të jetë model. Në momentin që ti je prind ke një përgjegjësi. Mund të haj më pak. Po, në moment që e prit, nuk mund të hapë që s'ka kohë të merret me edukatën. Entela po hedh një test tjetër e nderuar akuzatore. Mund të ha më pak, mund të punoj më pak. Mund të ul luksin, mund të ul lëvizjet, pra jo jashtë Shqipërisë, po në qytetin gjitur, jo jashtë qytetit, po në një lokal fundjave, por mund të ul luksin e jetesës, por nuk mund të ulim luksin e edukimit. Po e drejta e dikujt për të bërë prind, është përcaktuar kjo? Se që këtu fillon gabimi, apo jo? Drejta për të bërë prindër është normale që s'ka në vetë apërse po, se cilë ka drejta në vetë. Dakord, po ka dhe një përgjegjësi sociale, zotë i gjyqtar. Apo jo? Është personale, përgjegjësi sociale. A, që personale s'ka punë shoqëria, pasaj. Unë do ju them një... Po, që personale s'ka punë shoqëria, e ke personale bëjt qatë dush. Një shembull të personale, se ne këto personale tona e bënë shoqëri. Po, dakord. Personale, ti mund të bësh atë dush. Do ju them një shembull të marrëdhënies time kur isha në Angli përpara sa i vitën 2002-2003-shin. Shkoj te menaxheri im. Të bësh prindë moshën 17 vjeçare, që s'di asgjë, si e rritur vetë njëherë. Shkoj tek menaxheri im dhe kishe shkuar disa herë dhe kishe kryer marrëdhënie me të. Ndërkohë që po luante kalamani me top, hedh topin nga unë dhe unë e marr topin dhe e fsheh. Dhe del babi vet, Kevin, dhe thot, te Glenn thot, mos ja trego më topin, se po i thoi, ku është, ku është duk topin, ku shë mori? Thonë që mos ja fshirë topin. Jo, jo, më tha, mos ja jep më, sepse po që se ja jep, ti e mëson fëmijën ti me gënjeshtrën. Pra, unë për gënjeja atë, dhe ne këtë gjë për e... Mund të bëj një pyetje, ku kishte mësuar këtë gjë ai? Kush? Ai prindi ati fëmijës që tha mos ja jep më. Se janë shumë formule që prindërimi nuk i njeh fare. Por nëse ti thua që iku topi nuk e kam unë, dhe pastaj thua ja ku është, unë po e fshija, i bie që ti të më dhënë gënjein. Ndërkohë që ai donte që fëmia i vetë mësoj me kulturën që ne nuk gënjejmë. Pra ne tregojmë vërtetën njëri tjetrit. Ku e kishte mësuar ky zotria këtë gjë? Tani nuk e di ku e kishte mësuar, por nga shoqëria. Ka të bëjë me modelin. Patjetër, patjetër. Modelimi nga prindrit vjen. Bëjnë modele, dolëm ke prindrit, ne modelojmë modele. Po, edhe të shkon ke modeli, ke modeli standarde shoqërore, të cilat shteti investon për edukimin, për arsimimin, për kulturën që është zero e për shumë, janë shumë gjëra. Nuk është kaq e thjeshtë.
Të gjithë prindit i duam fëmijët e vet. Patjetër. Se po më vjen kështu edhe po ndoroj nuk e di pse, po i duam, nuk i do asnjëri më shumë se tjetrin. Problemi është sa investosh ti në jetë për veten tënde, se ky është faktori kryesor ti si individ kush je më zotëri, në jetën tënde çka ke bër. Çfarë vokacioni ke ti? Çfarë kush je? Domethënë dhe nga ty fëmia jot do jetë komplet, domethënë i devijuar që në 0 minuta jetë. Të themi një gjë që është e vërtetë. Edhe në korat më të vjetra, ta eqim komunizmin, se komunizmi kishte çekiç siç kam unë. Po. Po edhe në korat më të vjetra, ka patur një edukat tjetër në familje. Natyrisht ka pasur dhe pak më shumë dhun, edhe pak më shumë autoritet, po ka qenë një edukat ishim komplet tjetër. Momi ti, të varfër ishin, Erion, të lodhur ishin. Nuk kishim informacion, Shqipëria ka qenë pa informacion fare. Edhe pa informacion, kishin familje shqiptare, unë jam nga Durrësi dhe gjysma dursakëve nuk ishin qenë në Tiranë. Vinë ke mungesa modeleve dhe si mund t'i kryejmë modelet. Edhe gjë mos harroni, diktaturës kur referoni, asgjë nuk ishte sinqert. Atje gjërat që mësojmë nga partia. E priashtova atë, e priashtova. Jo, ju jo, po është pjesa e. Ne po themi, po, ne po themi që familja ka pas prindi autoritet. Edhe prindi s'kishte autoritet, sepse nuk ishte i lirë. E çfarë do të thonë mendimi i lirë? Sekretari i partisë bënte namin. Domethënë ti si prind nuk kishe autoritet fare kur vjen puna. Kishte drejtën për me. Kur mungon liria jote e shprehjes edhe mendimit. Ne kur ti s'ke vendosur këtë raport me veten, më fal, se Berti, Berti shumë kaos. Berti, nuk mund t'ja lëmë edukatën në dorë, vetëm njerëzve më të lartë të shoqërisë. Në të gjitha anët e shoqërisë, në fshatin më të humbur, ka pas edukator zotëri se dinin të uleshin, dinin të flisnin, kishte një radh, po, kishte një respekt. Po, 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 ka qenë kështu apo jo? Ka qenë koncepti i roleve, pra në shoqëri, se cili nga ne përveç modelimit kishte edhe konceptin e roleve. Shqiptarë ishin ata, s'kishin as akademikë, në një rol dhe luante atë faktor që kishte në bazë të rolit që merrte në shoqëri. Dhe në atë kontingjentin e fshatit që ne e perceptojmë, se cili ishte i rolit. Fshati dikur kishte modele. Se cili, çdo vend, jo vetëm Shqipëria, ana e bukur, kjo ana kok e lekut, pa. Dhe ana pilës që në atë model shëgjëror, është që sa më i vogël është më idiot, pa. Pa mendime dhe s'kisha asë të drejta. Do në, e krasonin më të voglin me diçka që s'du të them. Do në, kupton, është shumë komplekse. Shkoa, sosme ka marrë për Skotit gjithë. Tu edhe njerëz që jo ka familje, unë do thoja ka familje. Ja, ju jeni zotëri, ju jeni zotëri. Keni familje se vëmë dyshim fare që familja ketë mirë. Do ta shpjegoj. Kemi një zotëri tjetër aty. Nuk besoj se ka familje të mira në Shqipëri. Ka, nuk e kuptoj dot. Ka, ekzistojnë. Ka edhe familje të mira. Ka pas raste bullizmi. Prandaj e përmenda pak si ne projektojmë në publik. Ja i liri një sekond. Se po ndryshon fare. Familja ishte aq për të pa pak. Aq e lidhur me njëri tjetrin sa merrte vesh çdo informacion për bullizmin dhe këtu se kuptoj rolin e babait tash. Më bajsë të bullizosh fëmin tim ti me qatë drejte. Ku i gjenë drejte dhe bullizosh fëmin tim? Po ty të bullizon fëmija jo të sot. Nuk e di, thot, kush je ti? Dëmë, ka shuf fëmi që nuk njohin autoritetin e babajt. Po, sepse nuk njohin. Qofë se dikur autoriteti babajt ishte autoritet, apo jo zonja psikologe, sot kjo autoritet nuk njihet. Tani, si ka qënë kjo familje, ka qënë shumë dorë. Jemi bërë më tolerant, jemi bërë më tolerant, më sensibër, për shumë fëmis, i japim jo. Si më tolerant? Unë eksperiencën time, unë kam dhënë të gjitha të drejtë. Unë fëmijët, si kam rritë vetë. Kajtë si shto lirë në mendimin e tyre, asnjëherë unë s'kam influencu për asë gjofara, ma kam qënë afer, si një... Fjalla jote, ka qënë fjalla jote liqë për ta? Goca. Fjalla më bë liqë në mënyrën më të but, pa u imponur. Mardhënja e pikërisht, për a ja modeli. Dashuri pa fund, vëmëndë pa fund, lutem, a mendonë se po t'ishte ti kishe rritur fëmijët në Shqipëri, do t'a kisha atë lirëshmëri si që ke pas që jashtë vëndit? Se mendonë se një pjesë të tyre se ka bërë shoqëria jashtë, në? Sigurisht. Absolutisht që fëmijët e mi do ishin të edukuar. Do ishe ti më i lirshëm, më aq produktiv, aq më i hapur me fëmijët. Ati jepi atë lirinë e duhur. Tani është budallik flasim për veten time. Do rriteshin në Shqipëri. Po pra unë është budallik flasim, unë kam jetu në diktaturë dhe nuk kam qenë më pak rebel se sot. Në kohë që ti ke ndërtuar një familje, kam folë me gjuhën time vazhdimisht, kam bërë gjërat që kam menduar që janë të mira. Do e kisha atë produktivitetin ton, lirshmërinë tënde. Po do e kisha, më unë kam qenë pikëtor dhe këngëtar që në diktaturë. Jo, në Shqipëri, në mirë edukimin. Po, diktaturi e vesh me atë kostum që sot nuk e vesh kur dot më. Fash, ka rëndësi, ajo është forma, ajo është forma. Ne po e bëjmë sikur jashtë dhe brenda janë të ndarë me fik bardhësi. Do ndalemi vetëm shkurtimisht në hapësirën publicitare të kësaj pjese të parë dhe do të themi më njëherë në pjesën e dytë me akuzat e tjera të akuzatorës. YouPay është gjithçka që ju duhet. Me mbi 45 shërbime direkt nga celulari, YouPay është platforma më e madhe pagesave online në Shqipëri.
Në çdo moment të ditës apo të natës, ju mund të kryeni pagesat e utiliteteve, blerjet online, transferat e parave dhe shumë e shumë shërbime të tjera. Shkarkoni Falas UP Albania në Play Store dhe iOS, Unionet, Western Union, kudo dhe kurdo pran jush. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, mbas akuzës për familje në rolin e familjes në edukim, do të kemi një akuzë tjetër, e cila për kërshkon problemi tani? Ka të bëj me shkollat. Me shkollat, edukimin e shkollave, me bullizmin. Edukata në shkollë. Edukata në shkolla, se po shojmë një brez që janë të pa edukuar, të pa emancipuar dhe nuk kanë ja, akoma përgjësi si ndaj njëri tjetrit. Shikoj si zihen tani, e ka Onela, ju lutem, mos jepni këto pamje, jeni televizion kombëtar, por nuk kjo nuk është, kjo është anti-edukim. Pra ti thua vajzës time që mund të rrifesh, është okay, është normale, sepse po mund ta nxjesh në video. Ne po i themi qytetarit që shikoni si rrihen kalamajt tuaj atje. Jo, ky është një show, se nuk e di. Jo, nuk e di. Jetojnë në një fluz gënjeshtre. Shiko, unë nuk mendoj personalisht që kjo është më e keqja e madhe. Më e keqja e madhe vjen nga sistemi shkollor në vetvete, kur për shembull vajzat e mia kur shkojnë në shkollë gjatë gjithë kohës pandemisë, te dera, te porta, i kontrollojnë që të kenë maskën dhe i bëjnë pish-pish me një gjë, ku di unë alkohol, çfarë është ai. Dhe sa po kalojnë atë portën, i heqin maskat. Siç na bëhet ne në qendra tregtare. Pra çfarë i mëson ai drejtori dhe ajo shkolla, vajzave të mia, i mësojnë që ju mund të jeni falso, mund ta bëni thjesht për të kaluar radhën, thjesht mund të ta mbani maskën, sa për të qenë që ne plotësuam. Pra edukata në zero çfarë note ka? Edukata në shkolla? Në shkollës, po, zero, zero, me xhufk. Okej. Berti, shiko, unë do thoya tani për lidhje me dhunën. Prap, unë du të filloj gjithmonë nga arsyeja pse ndodh kjo gjë që po ndodh, është shumë normale. Kjo nuk duhet të shokoj fare për mendim pse. Shumë normale. Shkollat fillore po, sepse shkollat fillore janë si, thosh, në një farë mënyrë si institucione dhune. Parasysh pse fëmijët. Po, fëmijët janë shumë të pastër. Dhe nga natyra po, natyra kështu është që ne umare, kanë gjithmonë konkurrencë, kanë ato konflikte të tyre, testojnë kush është më i fortë, kush është më i mirë, kush është më i zgjuar, kush nuk është keq kur fëmijët zihen. Jemi rraur ne kështu. Dhe nuk është rënd se u zun dy fëmijë. Jemi rënd është gjëra të tjera. Edhe në kohën fëmijët, Entela nuk e pranon. Vetëm gjë, vetëm teston njëri tjetrin. Entela nuk dakord, dhe ne jemi teston njëri tjetrin fëmijët. Entela nuk e pranon. A jemi rrahur ne? Një sekondë tani, të bëj një pyetje. Ne kemi qenë bashkë në klasë, po. Po më goca sigurisht. Më lejo të them Onela vetëm një fjalë. Por, ka një problem. Po si mirau për dashtorë. Ka një problem që mua më shqetëson. Nuk më shqetëson dy vajza që mund të kenë një motiv që të vijnë. Mua më shumë më shqetëson pjesa e reagimit social. Pra të gjithë shokët që filmojnë dhe ndalojnë njëri tjetrin që ta ndajnë. Kjo është dhimbja e shoqërisë. Apo dalin pra tek shoqëria. Normalisht që degradimi në nerva është çështje e edukimit që unë thash që normalisht që sot çdo gjë e bëjmë për të dukur. Ne modelojmë fëmijë, siçi modelojmë që nuk vihet, kjo nuk merret se nuk është e jotja. Ashtu do të modelojmë kjo nuk preket se nuk preket. Okej, okay, çfarë duhet të themi sipas jush? E të tjerë. Çfarë duhet të themi një fëmijë kur dikush të gjuan? Çfarë duhet të themi për shembull? Ajo vjen thot mami mua më gjuajti ose babi mua më gjuajti. Jemi ne, ajo e ka derdhur te institucioni. Po ti ku i kishe duar? Po kjo është përgjigje. Njëra mënyrë mund të jetë kjo. Mënyra tjetër ka ardhur te institucioni prind. Atëherë jam unë institucioni prind që duhet ndërmarr hapat pasardhëse, domethënë ti kërkoj përgjigje një mësuese që nuk është vetëm për të dhënë ABC-t, po është për të modeluar dhe për të edukuar siç bëj unë mbas dite. Pra, a e bën detyrën dhe nëse i bie në qafë profesionin duhet të ndrohet. Po pse mësuesja që duhet të kujdestar aty tani? Matesi psikologjik duhet të kujdestar mësuesja aty tani? Futet. Ato janë në orar pushimi. Ka disa orë kujdestarier në cilat mësuesja duhet merret me ato janë orar pushimi tani. Po, nëse mësuesja nuk e zgjidh problemin, vajzat do rifen prapë. Duhet ketë forma disiplinore brenda. Vajzat do rifen prapë, klasa do agravohet prapë. Do të thonë, bëhet akoma lënda edukatës, bëhet akoma lënda edukatës dhe mësojnë diçka nga edukimi? Bëhet formalisht, por nuk bëhet ashtu siç duhet bëhet. Edukata qytetare është në lëndë më të rëndësishme. Është më e rëndësishme. Është ora muzikës, apo? Nuk jepet prioritet. Ora fizikulturës. Jo, unë mendoj se është më e rëndësishme ora fizikulturës. Është antistres, është antidepresant, lëshuese të gjitha llojet e hormoneve të lumturisë. Është rëndësishme, pa japim ne rëndësi. Nuk mund të jem dot dakord. Po, më thuaj. Sepse gjërat nuk ndryshojnë kurrë kënë. Problemi është domosdoshmë që ai djali i drejtorit, sekretarit partisë, aty sigurisht spionit, merrte gjithmonë 10. Dhe sot po merr çuni gangsterit, çuni i pronarit, po merr po 10 çuni zakonshëm, fëmia zakonshëm nuk po jep kur haku. E çfarë rëndësi ka kjo? Si s'pas ka rëndësi kjo? Për mua është modeli. Modeli dhe mua ai modeli më bën më i nat.
Ky lloj modeli jam un fëmijë. Nisoj si vajzat e tua. Për mua kjo është e gabuar, kjo mendësi është e gabuar për mendimin tim. Pra un vajzave të mia ju them, nuk më intereson fare çfarë note merrni, mua më intereson çfarë jeni ju. Po jam me ty, pa i bëfuti padrejtësinë që vjen që pra nuk ka rëndësi. Shikoj, padrejtësia, kjo lloj padrejtësie për mua është padrejtësi. Ka ekzistuar, ekziston dhe do ekzistoj gjithmonë. Un do kisha dëshirë që sistemi arsimor të rriste fëmijët dhe shkollën në atë mënyrë që të mos mateshi me notën. Nota është subjektivizëm. Mirë, kjo është, pasi se kemi këtë, e kemi sistemin. Është diskriminim, është edhe kur fëmijët kur përballen me vlerat, domethënë, dhe me këtë lloj gare, kush është më i mençur dhe më i pak i mençur? Është një problem shumë i madh i shkollave, domethënë, edhe në botë, edhe kjo po diskutohet jashtë zakonisht, domethënë, në gjithë botën shkollat nordike nuk e kanë fare notën më as në universitete. As në Japoni, fare. Sepse momenti ku ti i bën dallimin njërit më të mirë se tjetri, ti e ke shkatruar një fëmijë. Dhe mua më ka ndodhur kjo te gjeniu vogël, kur unë u përballa me një mentalitet pothuajse brutal, shoqëror. Kur unë isha shumë i sinqertë dhe thoha ti, katër dhe nuk di të këndosh, ama mund të bëhesh avokati shumë e mirë. Dhe prindit, të i dhe që në fytë. Njerëzit, të gjithë kushe ti që i vë katër, po më ke vënë për këtë punë. Do më thonë, po shpëtoj fëmin tënë. Do më thonë, e pare një nga paragjykimi, e dyta nga përdorimi që i bën ti si prindë, që e merë përveshës, do të krenohesh ti, ndërmet të përstreson një fëmi që së shasë në gjëndje, përbaloj stresin. E dyta së ditë këndoj, pse do këndoj me zorë? I shumë gjëra, a i ka mundësi të bëhet avokat? Ose mund mësit i mirë për momentin, mundet pregatitet, kemi pari stërri. Nuk duheshin këto, ky ka këtë, do më thonë, ose duheshin ndarë gjërat. Që ose ti nuk këndon dot, duhet marri meritën që mund të bëhet diçka tjetër. A mund të bëj një ngasmim këtu të këto emisionet? Atere, mendoj që shkolla ka problem. A mund të bëj Berdi një ngasmim këtu të këto emisionet? U mendoj se shumica këtyre emisioneve nuk duhen bërë fare për brezin e fëmijëve. Edhe janë të gabuara që në gjenes. Që në gjenes, këto për fëmijët. Një lloj konkurrence, një lloj konkurrence që s'është e denjë, je dakord? Jam shumë dakord. Më jep pa komentin tënd. Shiko, emisione për fëmijë në Shqipëri mungojnë në mënyrë kështu, domun ta frikive. Por ka një gare zotë gjyqtar se dua dhe mendoj. Por nga që është për fëmijë, siç thash, kemi mentalitetin trashëgojmë nga diktatura ku fëmia s'ka rëndësi, s'ka as ide, as mendim. Është komplet gabim, më fal, lutem. S'ka emisione fëmijësh në televizionet nacionale. Emisionet që janë në gara fëmijët do grup moshave të ndryshme. Po mund të ketë një pashë është një diskriminim, është një bullizëm që i bëhet një fëmijë. Do e para vjen nga familja. Cila se s'dëgjova, më fal. Kjo që the garimit, emisionet gara, dhe garës. Gara e fëmijëve, domethënë do dikush do bëhet balerin, dikush do bëhet këngëtar, dikush do ketë një ide të tjetër për objektivat e vet. E para një herë që është kultura e familjes që e shtyn e nxit atë fëmijë. E tha Berdi. E para, jam dakord deri këtu. Dhe e dyta, mund të jetë në një formë bullizmi dhe diskriminimi tek fëmijët. Sidomos puna për jurin, si qeni dhe ju vet atje, në moment që bëni një loj përzjedhje, kush është me i mirë dhe kush është me i keqë, kush është i aftë për të arritur, kush nuk është i aftë për të arritur. Dhe më thënë, e para është familia, e dyta është një emision, ose një televizion, nuk ka bullizëm nga momentin falë, se kape, nuk ka bullizëm, kur ka arsi më falë. Në fund, para pako është bërë në virale, në porjetë sociale, që një personaj që ka qenë pjesë e juris, ka bullizuar një vajzë, sepse ti e tepër e shëndosh për të arritur këtu. Bullizim, kjo është shumë bullizim, kjo është puro bullizim. Sepse përcaktoj një model, ti e shëndosh. Që këtu maron, ku se unë po të një gjë. Nesa, ju e exagerua dhe usjerua. Unë po të një gjë. Këto formate emisionesh, a janë të dura për fëmijët? Po janë, bërë janë. Mos janë bullizim në vetë vete? Në gjëndje emocionale që moment e fëmijët marin ato moment kur eliminohet, në vetë nuk e jaftë kalosh. A jë është një fëmijë, nuk është akoma e filluar në ato formare dukon një emisioni, ti që shfarë është të eliminohet. Sepse është një bisë, du të bëti debat shumë i qetë, s'kemi nevojë ta ngrizojmë. Se jemi normalisht për emision edukatë, do të jemi më edukatë. Ej, kërkoj një publiku të sot nuk kemi zjarë, se e fik emisioni vetë tema. Arsia që u shikoja dhe dojë t'imponoja, si prindë, se unë kam djeshmërin e prindit, si që ka se cili, edhe unë aty isha prindë prapë. Sigurisht. Është që fëmisë, jo ta bëj që është më i mirë ose më i keqë tjetër, por duke i përcaktuar fëmisë se çfarë orientimi dhe çfarë suksesi mund të ketë në jetë konkretisht. Jo duke thënë që ky këndon më mirë ai më keq. Jo, ti mund të jesh avokat, ky mund të jetë këngëtar, ai mund të jetë futbollist. Pa jemi të gjithë bënë. Fëmi të talentuar kanë ikur nga këto talent show, atëherë pyetje. Jo, nuk jam dakord. Pyetje, sa zoti gjyqtar se kam pyetje. Po. Sa fëmijë nuk janë përzgjedhur dhe madje talenti i tyre është ndrydhur edhe më shumë. Ke për shembull Elvana Gjatën ka qenë në një nga këto konkurset dhe shpërtheu më vonë si këngëtare. Pra, sa prej këtyre
emisioneve kanë ndrydhur në vetvete. Shiko tani. Formimin e fëmijës. Kjo është një sfidë jetës që të gjithë jemi përballë me këtë lloj diskualifikimi. Edhe provimi që bën fëmia, edhe një provim që bën prapë sfidë. Nuk mund të shkojmë drejt një shoqërie sterile ku s'ka asnjë përballje në jetë. E diti që prindërimi më i mirë është kur ti fëmin nuk i shkon nga mbrapa dhe nuk e mbron, por ku edukon atë të mbrohet vet ai. Dhe kjo është thelbi i thelbit për të rritë një fëmijë të shëndetshëm. Ku ti e bën atë të Zoti mbrohet, jo ti baba ose mama gjithandaj. Mos e ngjitesh çunim këy. Ky jo, fëmia s'ka nevojë për prindin mbrapa, do përplaset. Prandaj thash në shkollë është një institucion dhune. Është fëmijëria e tillë. Ne përplasim kur jemi fëmijë, ne godasim me grusha. Kjo është mënyra komunikimit. Do të thashë gjë, ajo është një fëmijë. Asgjë gjë. Kjo është kultura që ne kemi zhvilluar. Kjo që ne kemi raportuar. Është kulturë kjo. Kjo nuk është, kjo është kultura e këtij vendi. Jo, është kultura e kësaj shoqërie. Unë do të them se duke instikuar në Belgjikë dhe po të beton që dhunën që kanë parë në shkolla fillore belge se kanë parë në Shqipëri. Kjo është karamele që pas tani. Un kam parë në vitet çuni me gjak. Jo, ju tregon atëherë. O Berti, po nuk reagon të shoqëria atje? Reagon të transportit. Jemi çfarë? Reagon të. Ja ta them se si reagon. Po ja kap eksperiencën time. Si reagonim neve? Ne i bëshim komitet prindësh. Po. Dhe kishte një shqetësim për shkakun se fëmia filanit po. Sistemi. Po. Ki fëmia filanit u dëmtua, ne nuk dënonim fëmin. Ne edhe prindit nuk donim ta rëndonim pak. Se edhe prindit diku nuk ka përgjegjësi se fëmia nuk është dashi pa edukuar. Kemi vetëm një person që ne mesoj ne e njohim këtë rast kur Milahimi është zonë me grushta. Dhuna në media, dhuna në media që është një nga problematikat, edhe është një nga edukatat që po marrim gjithë secili nga ne duke ditur më shumë tek grup moshat e reja, siç është rasti në fjalë që normalisht ndikon negativisht, siç janë lajmet e kronikave të zeza që publikohen për të marrë disa klikime më shumë, edhe është duhet të jetë edhe një etik e mediave, e lajmeve që jo çdo gjë e detajuar të transmetohet nëpër media, sepse normalisht është një ndikim tepër negativ për shoqërinë, për familjet, për fëmijët, edhe normalisht kjo ka një ndikim tepër të rëndë social, psikologjik tek gjithë secili nga ne, nëse në momentet e para kur ti zihohesh, shef një kronik të zezë, janë to emisionet më të ndjekura realisht, një vrasje ose një vetvrasje, aty fillon edhe akumulimi i gjendjes tonë. Po, emisionet janë çfarë na thonë. Po. Shumë se një gjë lulin ju po gërrr. Po jo, më jo. Po si do shikohet? Kaq dhun duhet nëpër media? Po s'ka ka dhun më të madh se ignorimi që i bën një politikan përgjegjësisë më të madhe që ka në jetë. Pse dhe ti Berti je dakord që të ketë të jetë kjo dhun në media? Fare, jo. Po dhun më e madhe se dhuna psikologjike është kur një politikan humbe zgjedhjet, del dhe tallet me ty në mënyrë permanente, thot tani neve do marrim përgjegjësi dhe tani fillojmë të luftojmë. Tani e mas segment sepse është qesharake, domethënë kjo për mua është themelore. Janë emisionet më të ndjekura faktikisht, më të klikuara. Ne dalim të nesër në kafe, mas emisioneve. Po, e themi shikoj çfarë kafe. Edhe ka i përballë aty në kafe. E pesë ja 10 dha. Po kjo më. Jo, a është gjithë selbi i televizionit, nuk shikojnë çfarë thua çfarë bën. A duhet të ndjeki shoqëria këto emisione se ndoshta dhe media po e prish shoqërinë? Nga që vi nga Bota Gazetaris, ftoj gjithë kolegët e mi të këtyre formateve të ftojnë në etik. Por siç e tha zotëria, këto janë emisionet më të ndjekura dhe ndoshta ka ardhur koha që në vend të shesim atë që media ka si mision, informimin, ne po shesim çdo gjë që shitet. Çdo gjë që klikohet, çdo gjë që merr lajm. Edukata në media sepse dikush do ishte lajm sot. Në qoftë se Berti do zemrohet me klientin, do ta qellojmë atë shkollë. Po nuk ka si shkopin. Ai do ishte lajm i lajm. Unë besoj që në këtë segment këtu, më fal, duhet un kam një përgjegjësi më të madhe sepse kuptohet që, domethënë edhe nga konfliktet që kanë ndodhur recente, domethënë. Ti ke patur edhe një situatë së fundit te ky emisioni Keklani që tu vazhdimisht un kam shkruajt. Un vazhdimisht kam shkruajt. U tregove çiki pa edukata atje. Kam shumë kam shumë vite që shkoj për këtë gjë. Jo, po, tregove i pa edukata. Ato goca ti. Ta tregoj tani, ta tregoj. Po. Ka një problem të madh nëpër televizion shqiptar, e cila un kam konstatuar dhe vazhdimisht do më kam vënë në evidencë atë paknesin time njërë si prind, që është e pa mundur që këto lloj modelesh femërore në veçanti, po dhe meshkuj që vinë delirante, bla bla që japin, por në veçanti femërore, ku janë, po thuj se të zhveshur, okej, okay, këtë do thush, ju mund jam old fashion, si jam fare, ka edhe ajo e zhveshur e ka stil. Ku janë pa më në kokë, dy, ku janë femra ku nuk i dihet çka ka bërë dhe unë futem në internet, futet vajzë në internet, thotë, baba, po shive kjo, thotë që nata ime kushton kaq lek.
Do më kam fituar për nat kaq lek, 250 mijë euro. Shikoj këtu, si mund të përplasem unë? Çfarë përgjigje japun fëmisë tim edhe çdo print tjetër për modelin që shet ti më zotëri. Do më thon, produksionet duhet bëjnë këtë gjë. Duhet një lloj filtrimi. Nuk ka mundësi një zotëri atje ti vësh përpara ti, më fal ta them, po një prostitut. E për të pëmoral, i dhe ajo e vëtë me shpatë për mujë, ajo s'ka skrupull. Do më thë ti po thua që prostitutat kanë mbritur media? Oh, po kush shkon në Dubai vazhdimisht? Më falë gjikë. Prisë kam qenë në Dubai. Kush janë këto VIP që kanë... Tani, më falë, falë. Kush janë këto VIP që kanë buluar, do më thonë, mediat shqiptare, gjithande. Kush janë këto që shesin vetëm prapanica, gjëra, gjëra, futun për profilet e tyre, do më thonë, sociale, dhe ti kupton sa sa kok boshe janë se s'ka i ti, ka vetëm, jo se jam po farë moralistu, jo, jo se jam po moralist, ama unë fka si print tani, unë jam shumë dakord, që, është mosha për dhe kjo e, jo, jo, s'ka lidhe, s'ka lidhe, unë jam, shiko, unë jam me këtë model, krejtësisht, do më thonë, diametralisht, do në kundër fare, edhe nuk jam fare old fashion, familia është thelbi, jo i shoqërisë, thelbi i ekzistencës humane. Është bërtama nuk kam mundësi, domethënë që ta mendoj këtë unë për familjen dhe jam modern, po them shumë modern. Berdi, po unë nuk çu vetëm modern, berdi. Të futem në debat me një person të përdal. Familje, që jetën publike, më fal, me jetën e vet publike dëmton jetën private të milionash. Po pse ke pranuar ti është në një studio me të atë? Sepse unë kam qef në gojën e ujku ta them atë që duhet. Unë nuk pëlqen fare mbrapa ekranit hef batuta. Ja, unë them përplasem aty ku duhet të bëj. Edhe lufta diku bëhet në front. Merret armë dhe i del në front. Nuk bëhet luftë. Kur t'ja mafësh i vrapit të fshiesh edhe të shiko se përbohet luft. Më thënë, një e bidur për gjitha të deklarat që ke thonë. Si e gjasi presja. Qa deklarat e kam thonë unë? U duk si kur e ofendove pak. Më thuj qëfar thash. U duk si... Më thuj qëfar thash dhe ta marrë. Nuk jaj se mbajmë, po u duk si kur ofendove pak. Ja pra si ty pra që me një gjithë. Unë se mbajmë një gjithë dhe ti ofendove. Diskriminove rinin shqiptare, me pak fjalë, me dy fjalë. Diskriminove një femër. Unë diskriminoj një femër. Sigurisht. Çfarë thash që diskriminove? E diskriminove. Çfarë thash? Po i them me ca fjalë kështu të zbutura që je pak e përdal. Në më fal, çfarë thash? E diskriminove. Tani unë nuk e di frazat fikse. Të gjithë si ajo që ka ja, pra kjo është kanë bënë. Po se regjia e gjen edhe nxjerrim. Po si mund të diskutojmë tani që çdo gjë ne ke ofenduar zotin aty? Po çfarë the? Nuk e di çfarë the, po e ke ofenduar. Ore, jemi vetëm. Pra bindja jote është e tillë që të tillë njerëz nuk duhet të dalin nëpër ekranet. Asnjë, unë shiko, u Churchill thotë që guximi është mamaja është, që thush, thelbi i të gjithë virtyteve humane. Pa. Thelbi i virtyteve. Donë, unë kam guxim të them, të thy normat etike, unë këtë bëj, që fëse të them një gjë, konstatoj diçka, të them, po fyërja konsiston këtë ty. Ti e gjenë vetën atë model që unë dënoj, dhe reagon. Unë dënoj një model, apo së shumë. Dhe ti pasaj, duke qënë se përfshish në atë model, më fyrë, ti fyrë. A në duhe shumë njërë si Berti? Vje shumë kënë. Atere, në duhe shumë njërë si që kemi? Më vje shumë kënë. Më vje modelin e dënimit, o? Jo, jo, unë modelin, unë modelin cilës nuk duhet të afroj. Më falë pak, edhe do në gjithë se po flasim paralele dhe kjo është shumë kesh me edukatën. Me edukatën. Unë modelin cilët nuk e afroj fëmis tim, unë se afroj dot në televizion shqiptar asë një prindi. E ta dini që do jem, jo i ashpër, po do jem maskara arrogant. Unë jam e Berti. Arroganca është morale. I moraliteti kini kujdes. Ti je, domethënë, rregull gjoja nga ana si profesore moralisht je i rrënuar fare dhe të hedhësh domethënë të krijosh situata të ndyra në televizion. Jo. Jo, ti mund të ti realisht je shumë të drejtë në gjitha këto vështrimet e tua, por në një studio televizive, në një televizion televiziv nuk mund të diskriminosh një femër. Absolutisht fare. Unë s'kam fyer, më zotri, këtë po them, unë s'kam fyer. Ilir, unë nuk kam fyer. Ilir, çfarë the? Unë jetën time nuk kam fyer kurrë një femër. Dhe s'do merrem kur me një femër. Po kush ka fyer? Unë nuk e di se s'di rastin fare. Berti ka fyer. Regjia mund ta nxjerrim pak atë rastin vetëm një moment, një sekondë. Ne jemi shoqëri emancipuar. Ama kur ne dalim në televizion dhe themi mos e fyej se është femër, është diskriminimi më i madh që e mbrojmë se është femër, domosht qen është mace çfarë do. Ja, absolutisht. Modelet e këshia në media sociale, në televizione, kudo ku rinia sot shikon, janë pikërisht se un parimisht jam me Bertin, ëh. Këto modele duhet të shtuken. Modelet janë shtrin gjithë jetën. Nuk ka meritokraci kot, bëhet gjumë për meritokracinë. Po. Në shkollat barabarta. Po. Në me masat barabarta, me gjithë shanset për të shkolluar, dhe shkon ai fëmia i partisë. Tu na janë bë fëmi partie. Tu po se ke rreshtë partisë nuk shon dot në punë. Gjithë shka e ka, ne kemi të uzurpume, ne bëjmë kodë të të mua bedhër, hadë për lajmë gojën. Tani, familia, shoqëria, shkolla, mësusit, media. Prindit, qa duhet bëjnë ku shojnë të tila emisione në televizione? Qa duhet bëjnë? Në përdojnë,
duhet mbyllim veshën, duhet mbyllim syt. Si duhet të mbrohemi nga këto gjëra kur media po çelon me edukatën? Covid e ka zgjidhur. Po. Se unë hysha ke tha njëra që kisha shpresë që do bëshin gjërat. Prindi e ka zgjidhur thotë hypi autobusit në Gjermani. Po. Unë duhet të dëgjoj vetëm te. Nuk është zgjidhje kjo. Bëhet fjalë për media të tjerë. Nuk bëhet fjalë për media 10, 19, 25 vjeçar. Bëhet fjalë për një media gjë më e parë, 7 vjeçar, 10 vjeçar, 12 vjeçar, sepse media është gjëja më e parë e rëndësishme. Media që deri në aspektin e largimit të tyre është mungesa shansit. A mos ia fusim kohën. Misioni final i medias është edukimi. Po pra, po pra, bën media sot edukimin. Tani po flasim, po bëjmë vërtet politikë shumë të dobët. Të gjithë që ikin, ikin se s'kan asnjë shans, nuk kanë perspektivë, nuk kanë asgjë. Do të themi që ky është shansi, më bëj shansi do vim prap. Më jep shansin të jetojmë sot. Pastaj unë do vim prap po Berti. Le të ikim për të edukojmë pak të vim prap. Le të provojmë, le të rrezojmë, le të shtojmë, le të vriten. S'gjë keq. Transmohen dhe të vim përsëri. Dhe ta provojmë patjetër. Un kam ikur dhe shkolla më e madhe përpos fakulteteve që kam bër, ka qenë shkolla e emigrimit. Tani ama që mbikëqyr këto televizione, meqense jemi të mbyllim akuzën e televizioneve. Pse intereson Hamës këto gjërat që s'kan aq lidhje sa duhet të interesoj formati i edukimit që përcon Ukraina për sepse japim para kja ama për ta mbajtur televizionin. Ta themi gjë tjetër që kam thënë pafund. Po. Ku konsiston tani te edukata po të çojmë mbrapa tani këtu ket thelbi i argumentit. Po ama duhet të monitoroj këto emisione. Ku konsiston, domethënë, komunikimi mediatik që është masiv, konsiston jo tek fjala e cila në dukje kanë gjyra të ndryshme. Po, është e pa edukat. Po. Te thelbi, te esenca e sa që ne po themi, ne mund të themi shumë bukur një argument kriminal, pa përdor asnjë fjalë pa edukat. Po. Dhe mund të bëjë ty të vrasësh. Ndërkohë që del njëri dhe thotë kjo është kriminale dhe të shan ty si çau zot rreqik më parë. Mua nuk më duk keq që tha fjalë për shkakun që ne i themi u turp i madh. Ma ama do thotë do ta dënoj atë sepse ka thënë lla fisët. Jo më zotri, argumenti që tha ishte i rëndësishëm. Pra kur mbrojmë argumenta themelore të shoqërisë dhe të karakterit dhe të universit në cilin ne i përkasim, që beson secili nga ne, nuk ka ti po mbro pasionin. Fjala ime. Po mbro pasionin. Po. Jo, po mbroj moralitetin tim, që është po, do të thënë nuk ka rëndësi si e them unë. Ka rëndësi për çfarë po flasim. Ne jemi në 2 minutën e fundit dhe flasim dhe një gjë në media. Edukata e veshjes në media. Edukata e katastrof. Veshjes. Katastrofë. Shumica fermam si eskorta me dy llafe. Kaq. Eskorta vëlla. Do eskorta shkon në televizion, hap televizion shqiptar dhe zgjidh. Kjo që po ngrihen çmimet për tani do ta Tani do ta ham, Berti, tani do ta ham nama. Pafund. Tani do ta ham nama, tani u dogjëm. Mendoj se cili gazetar përfaqëson veten dhe komplet modelin që ai është në vetë. Absolutisht. Kështu që përderisa unë nuk ndalojmë të jem pjesë e medias, do të thotë që secila nga ato vajza zgjedh të jetë ashtu. Nuk është e imponohet nga një format X. Besoj që zgjedh të jetë ashtu. Se nuk e gjen vetëm në një format i ikën nga ai format në një tjetër format që gjen ti vetëm. A ju duken të gjitha moderatorë sikur janë bërë njësoj? Fillon nga doktori. Do sa nga që e kanë doktorin. Nga veshja. Është i njëjti doktor që i është i njëjti doktor që i ka. Po duket kjo një edukat që po imponohet, po imponohet për shkret. Është një lloj trendi. Unë vjen turp të them që s'kam bua si qirkur botoks. Ne nuk kam bër. Më lejo të them vetëm diçka, nuk nuk shifem çu si çuditshëm, e kupton? Janë gjithë binjake, janë binjake. Po, a mund të them vetëm diçka, lutem? Ne dimë shumë mirë që trendet kanë një kozjatje 5-10, 15, 20 vjeçare dhe ky trendi do të ndryshojë dhe kur ky trendi të ndryshojë, do dalin gocat e reja të Sëri, gocat e reja të bukura që do jenë naturale dhe do dalin moda natyrshmërisë. Do dalin moda që rrudha është fakti i jetës që un kam kaluar. I buqeshjes etj. Vjen. Tasitimin e brezave? Vjen. Ka efekt. Jo, ka efekt patjetër, po jo që vajza që do vi do jetë. Efekti më i tmerrshëm i silikonit është që ne si brez, le ta quaj vetëm un femër, le të futem në jetën e një femre. Po. Kam refuzoj të njoh veten time, ta përçej veten time, ta pranoj. Dhe nga këtu flasim pasaj për moral, për çfarë dush ti edukat, nuk ekziston më. Sepse ti nuk je ti, ti s'po jeton jetën tënde, ti po jeton në jetën e një iluzioni. Pra ti s'ka as përgjegjësi, as orientim në jetë. Pra mua pëlqen një femër që një vajzë, një ose grua që ka personalitet, që është pikërisht si thotë juve, domthonë, është ajo që është, që veten e vetë respekton, ai është modeli femëror. Që ajo të sfidon
me personalitet, jo një femër që Berdi, i paska prapanicat kaq me silikon. Berdi, po ti s'një shihet e tregut duket. Po kush një shihet e tregut. Po shumë tani se puna është ato kanë kthyer modelin e tyre në moda shkon e vjen, unë jam universale. Unë mendoj që një nga problemet e asaj çka transmetohet në media, ne po flasim vetëm për femrat, po janë edhe meshkujt, okay? Pra gjithë. Po pra, na fol ti për meshkujt. Tani edhe këto femrat që bëjnë kështu, janë për pjesë për ata meshkujt. Nuk do silikon. Tek të rinj, të cilët me zjat me trash kanë për të qenë okay me trendin, duhet bëhen si ata, pra duhet fillojnë të bëjnë dhe ata. Ata kanë mundësi financiare për të bërë, ndërkohë që të rinj nuk kanë mundësi për ta bërë. Ky është problemi. Okej. Po sot modeli meshkujve, Berti, kush është modeli meshkujve nëpër televizione? Që meshkujt janë më mirë. Tani edhe pse thuhet që rëndom që vajzat janë më të mira në Shqipëri që si vend ishin fare, janë më të mira, po nëpër televizione po prezantohen meshkujt më dinjitoz. Pra, ky modeli femëror si kaq brutal, ëh, më të edukuar, më dinjitoz, dinjitoz. Pse? Sepse pavarësisht se mund të jeni ignorant si dështi, nuk kanë arritur një deformim. E ka për mua, e ka për mua këtë. Ti duhet mbjellësh flokët, ëh? Do ti mbjell flokët, do ti mbjell. Do ti mbjell flokët. Dalemi këtu në këtë pjesë të dytë të emisionit Bardhazi për t'u takuar më njëherë me zërin e popullit dhe me akuzat e akuzatorëve. Tani edukat kemi, nuk është se s'kemi, po varet çfarë situatë. Po si, jo, kanë edukat. Kemi edukat. Po. Shumë mirë flasin. Fare. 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 Kena pas edukat. S'kemi më. Po s'kemi më. S'kemi edukat, ne më zonj. Kemi edukat. Pa tjetër. E kanë humbë edukat. S'ka edukat, kredja na duhet të kredit në rrugat. Edukata më shumë teksohet në parlament, se falim me fjalë të mëdha. Ofendoj njëri tjetrin. A qeveritarët po? Qeveritarët kanë shumë. Vetëm ata janë pa edukat. Kus? Kurse njerëzit populli thjesht është me edukat. Kush janë ata? Politikanë ta, qeveritarët. Kudo, po mjaft shohim personat që janë më lartë se ne, du më thënë qeveritarët, po të parë që jemi skandal si popull. Që më njësë, për para i peshin emisione për edukimin e fëmijëve, për këto, për gjithë. Të shi vetëm e pa ato të zhvesh me lakuriki, dalë një kërcejnë atje, edhe në rofëshin atone. Në shdove, të hypë në autobus, një fëmi 16 vjetë, vjetë tjetë 17 vjetë si Rovejnë. Imi një qikë si Gjek në Zetë, por e shumë të dëminon nga e mira. Se po del nga shpia ti hasë një person që iritohet me ty pse e shef shtrëmbër, apo pse nuk ja hape rrugën. Shqip që shbët me familje, për vritin, baba me djalin. Kemi nisur këtë pjesë të tretë me insertin në politik, në fushatat zgjedhore, edukata në politik. Marcel? Akuza e para fundit ngrihet akuza rreth bizneseve dhe politikave, fushatave dhe çdo problematikave politike që ndodhin në vend. Luani ishte kundër tash. Tani biznesi apo politika, mos e ngatro, biznesi ka lidhje fare me politikën, po fare. Kur më? Në cilin ishte? Fare. Si thua? Në cilin ishte për vërtetë? Po flasim për 3-4 vet. Në biznes për vërtetë e kam vetëm një akuzë të gjitha ndaj biznesit ndaj politikës. Atëre edukata. Ata që kanë politikën në hapa kanë hasë vetë. Kemi dhe rastin e presidentit që bëri atë skenën gjithë edukat. Ajo ishte e bukur. Gjithë edukat, edukata në politikë. Për biznesin. E glend. Nuk ka edukat fare, madje i bashkohen pra këto ngjarjet e fundit se mos tregojnë. Jo vetëm për ne që nuk merrem politik, po un kam, më thën, më dhëm shumë mënyra se si rritet brezëri. Pra kur vajzat e mia dëgjojnë që një person, kushdo që ky është, humb zgjedhjet në mënyrë skandaloze dhe nuk i pranon që ka humbur, atër vajza ime mësohet, vajzat e mia mësohen që edhe mund të gënjesh dhe mund mos e pranosh humbjen, është shumë okay, humbet, dorëzohem, humba, ose humba po nuk dorëzohem, s'ka problem, është okay, po mjafton që thua që unë humba. E qartë, nuk e njohin. Po, Ilir? Kjo humbje në politika është po njësoj si gjithë jeta. Pasaj edhe për humbjen që mund t'ja fatorojmë lullit, të rallë. Që jo ishe për lullit. Jo, është e bugur sepse... Që ka vite se... Unë jam i djathë. Dhe ne djathë jemi pak sa për latës. E bëhet fjallën, e? Êshtë pjesë e edukata, një e kjo. Ne nuk shkojmë zgjedhje. Të gjërat me erë i keni me edukata, po për edukat? Ndërsa, kam një mund që është komisar të 10 vjeqë aty poshke kafja, a i ditë në votimit që është në 5.
për çka votoj. Do thotë ky është ndryshimi. Ata janë të majtët, janë të kërrieshti me disiplinë me gjitha, pa. Dhe ne djalësh jesim porr, edhe nuk shkojmë votim. Dhe fiton, fiton Edi, përse do fitoj Edi sërton. Po, fisni për edukatën, jo për zjedhjet, lutem. E kështë tonin Edi në 88-ën e dhe nga 90-ën. Jo, ka kontekstin dhe të edukatës, brënda. Tani, shqiptarve ju ka neshur gjilpërën e edukatës politikanë dhe i kam fut gjilpërën e politikës, tani. Po, çdo ditë nuk ka bovaki. O, ti shko për qef, po, sepse edhe ti, unë të pyeta për edukatën, po flisje pra për humbje dhe lullit e këto. Pra për humbje dhe lullit bashës. A i pa nërë nërë, ka preditim nërë nërë. Tani, modeli i edukatës në politikën, Tela. Është modeli më i keq për të marrë si shembull dhe nëse ka diçka që në politikën shqiptare ka humbur dhe është kthyer në antivlerë, është pikërisht edukata. Kështu ndodh edhe në Belgjikë, Berti? Jo, unë nuk njoh ndryshatje, unë kam ushtelatje, po bëjmë gati mirë shkolla ishte aty. Po bëjmë gati 30 vjet dhe nuk ekzagjeroj nëse do thoja që për herë të parë që pash kryeministin televizor ka qenë kurisa tani. Se unë shkoj e vit. Se zdilë da i shpesh media. Jo, zdilë, a i zdilë asë në vit vetëm. Do nësë ka punë, televizion nuk merët, ata nuk janë tipa që do dalin televizion të javi sari me popull e ka një lojt edukimi tjilë. A i bëm punën edhe ka. A i bëm punën aty dhe ka përgjësit e veta. Ka institucione që të vërë përfarë përgjësis. Jo, ka që do institucion ka përfajtuat. Po edukata që demonstrojnë, që tregojnë më sakt politikanët në Belgjikë edhe këtu. Këtu prap reflektohet, unë thash në fillim pak, reflektohet shumë modeli telerealitet. Do më thonë, ana, aspektet më violente të telerealitetit në Shqipëri i ka politika, më thonë vërtetën. Tok, ne u morëm kod me një konflikt me disë dy vetave aty. E ke vënë reti që shumica e prindërve i qojnë... Ndërkohë që politika ka një konflikt me një popull, nuk e ka unë me ty. Po, e ka unë me interesat e 100 milionë. Bile sas me nesë ta kanë së në logaritare. Po, do më thonë, ka një arogancë të pa... Të skajshme do në politikë. Tu këthet familja, pra, ashtë të këtë. Tu këthet, Berti, familja se janë prindrit, që ishte përënda që në votime. Ajo teoria banë, përënda që në votime. Po, je ka të luta... Edukata zjedhore. Ajo është teoria valve që psikologikisht njëhet si teoria shpërndarjes. Pra kur dy persona, dy lider kanë përballjen, normalisht shtrihet si teoria valve në të gjithë pjesën tjetër. Kështu që normalisht që është pavarësisht se çka ke ti që çon kalamanin atje, se çon kalamanin. Valët më të forta, më të bosha. Pikërisht, ndoshta ne nuk kemi edukuar të ndajmë interesat qytetar nga interesat politik. Unë nuk po dal të mbroj interesat qytetar dhe dal dhe rrijem dhe mbroj interesat politik. Në këtë pjesë të tretë ta bëni këtë Maebi çik, sa herë ta bëni këtë që do të trashë ni veten për politikanët a qërdë a fusni vetes. Si që zhjel të duke mbëdallaj ata. Ata e të mëngjur. Sepse a i kimbron kutin e ati a i vjen pushtetë. Po, në tela a i gjithë të me lëratën. Të ludhe me në tela. Ti kujtonë se vëndën pushtetit malë, për pushtetit jetit. Janë ca pushtetet vejgjel që të glabrojnë dhe ka shumë bëjnë që vend ke plajji, vend ke tregu, dhe ma akses ke gjithë shka e mundshme. Klanizime pra të kash. Të lutem, edhe kafe nuk e paguin, të lutem. A i kretari komunës, a i shpurdhjaku vogële atje, ke lagja. O të shkjetë, ne po flasme, ne këtë jetojmë tu. Unë s'kam i ka si dite nga Shqipëria. Unë nuk kam i ka si, unë jam i vetë në Shqipëri që s'kam i ka si dite. Po së shkë lutem, baje ti në vetë. Nuk kam po ka bimë, asë në shkutohet fare. Po edhe që ti kështë nuk është vlerë, të në ti e shumë në regullë. A jemi popull ne që duhet të jemi të edukuar, pra e duam në edukatën? Prokurorja po vendos pikat dita një, që a duam ne që të rrisim fëmijët të edukuar, a duam ne vetë jemi të edukuar? Ne jemi të edukuar, apo lese që ne jemi të edukuar ne? Ne jemi të lodhur, dhe lodhja në zjerë fjalë pat pashtu. Ne jemi të edukuar, ne në familje nuk flasim kur në herë keqë. Në asë i fjalë të të që slejohet në familje, të lodhën, ne jemi të edukuar. Ne kemi brënda familje dhe edukime. Ne, nga lodhja del për jashtë, ti del për jashtë sepse ti e esen me 60 norë dhe vjen njënë me 120 të del këturit dhe ty të del nga shpirti. Kjo është një realitet shumë më i sakt që... Pra, ne jemi familjarisht të edukuar... Askutohet farë. Po, por faktorët e jashtë të bëjt të darisht nga realitetit edukativ. Kolektivisht jemi të pa edukuar. Pra, është kjusht konfuzion. Shkova në një varim... të një babaj, një miku tim në kavaj. Dhe pash, unë nuk di si do hy zjarë fiksja ka e rrugicë. Nuk di si do hy taksia ka e rrugicë. Ne e kemi vra Shqipnin, ati që kemi bo në Shqipëris, nuk e ka bo asë kërkush në 3.000 vjetë.
Ne do ti përballesh. Mos kemi pas kaq kohë sa deri me edukatën. Edukata ç'është e luksin shoqërinë tonë. Jo, mo ne kemi edukim. Po pse po ma thua këtë? Ne shtim gardhin. Ne kemi mendën ke gardhin. E kjo është e imja, Glend, e duam ne edukatën si popull si jemi ne. Un mendoj që ne e duam edukatën. Pra, ne si popull. E duam nga të tjerët. Ne duam në votat të caktuara. Për shembull, un dua që Ornella të sillet me edukat me mua. Po ti me mua? Duam ndonjëherë. Un mendoj që e duam edhe nga vetja jon. Problemi ajo çka ne kemi marrë gjatë gjithë këtyre viteve, sidomos gjatë gjithë këtyre 30 viteve, themi, kemi kuptuar që nëse je edukuar, ti je kot fare, ti nuk bën. Pra ti nuk ecën, ti nuk e për t'ia dalë. Faleminderit që e ha. Dhe kjo mendoj unë është edukata shqiptare. Kjo është edukata shqiptare. Sepse është egzagjeruar me pak do thoya. Është kjo egzagjeruar. Ne jemi këtu njerëz besoj të edukuar vetë ne. Ky paneli ta marrim. Edhe unë nuk besoj që neve e kemi këtë mendim që çon kemi të pa përfilshëm shoqëri. Unë them që ne kemi një. Po pse me katër veta vetë po flasim për komunitetin vetë me katër veta shoqëria. Për të tërë. Ne kemi pranuar të masiviteti, masiviteti. Ne jemi antimodel, thon shkurt, dhe fëmia im nëse do jetë i edukuar në klasë, etiketohet si një fëmijë që nuk ka ato aftësitë burrërore, ato tiparet karakteristike të shqiptarit, ë? Ne këtu po kalojmë. Pra, ne duhet ta refuzojmë këtë model të ri që po vjen, që ka disa një dekadë dhe më shumë që po vjen. Duhet fillojmë ta refuzojmë. Në panele që t'japës të mesaje. Unë nuk e kuptoj sepse njerëzit po i largojnë xhamis. Unë jam musliman se ka Karaç. Ne po i largojmë xhamis, ne shkum ke xhamia fillimisht. A është feja motiv edukimi që e shëndosh shoqërinë? Shumë i madh. Edhe më shumë se sa realisht shumë të rinj janë drejtuar besimit. Është një gjë që nuk ka qenë më parë. E vërtet feja e vërtet, të bën të besosh në diçka dhe kjo nuk është kjo është. Por ne Ornella e fillum mrapsh. Po. E fillum me horrin, me morrin, me qorrin. Edhe fen, dakord? Pozicionimi i zgjati dorën ai në Porgradës papu aty besimtarit. I ke papu tha hija dorë se vjera tut kall që kanë marangoz. Edhe ne fillon keq. Po. Dhe gjëra që fillojnë keq, ne e fillon keq edhe gjithçka e fillon keq. Ne shkatruam fen, ne fen e kemi shkatruar. Pra pra ne pra. Këto vite. Jo jo, sa po vjen edhe po rigjenerohet. Do të ka shumë të rinjë të reja që janë bërë predikuar fes, edhe janë besimtarë. Është antimodel. Nuk është tani gjithë duhet ta refuzojmë këtë antimodel, secili me atë kontributin, me atë folezën që ne kemi në duar, secili me fëmijët tan, me sjelljet tona, me kontributin shoqëri. Mos është një sprovë ndel, mos është një sprovë Zotit kjo, se ndonjëherë disa njerëz që kalojnë nëpër disa fatkeqësi thrasin mendjes dhe kthehen pikërisht ke modeli fe. Ka një gjë të mirë që vjen mbas shumë gjëra që kishia. Unë besoj që ne si shoqëri duhet ta kthejmë, se më keq se kaq nuk ka ku të shkojmë. Na ka harruar Zoti si shoqërinë si më vonë. Jo, absolutisht jo, se po të na kishte harruar si shoqëri, ne do ishim zhdukur nga Covidi, nga tërmetje, ne mbjetuam do thotë. Jemi në dritë akoma. Ne mbjetuam akoma. Nuk kemi ai që fuqishëm që të dilla ti akuzatore, akuza tjetër nevojë. Akuza e fundit ka lidhje me edukatën e rrugës. Me edukatën ndaj njëri tjetrit. Po ikë ke biznesi, kishe biznesin përpara. Kishe biznesin. Po e mbaruan biznesin tani. Jo fare. Fare se kemi cekur biznesin zonja akuzatore. Flasim për edukatën në ambientet e biznesit. Në vendin ton, si konceptohet? A zbatohen këto lloj edukata? Qof etika në biznes. Si punëmarrësi, etika e një biznesi, etika e një administrate, se po shohim shumë etika në biznes. Në rrjetet sociale pra, në bizneset shqiptare. Etika komunikimit dhe etika e shërbimit nga institucionet përkatëse. Ja, Berti, e kuptuam. Berti? Tani për cilin dimension pas se ka shumë dimensione. Etika fillojnë nga kamarieri, deri tek berberi. Si shkojnë njerëzit në punë? E para si vishesh njerë bashkë në punë? Kultura. Çfarë pune bën? E dyta si e punë? Ja ta tregoni Ilirin. Jo, po Ilirin, më dëgjoj çik më Ilirin tani. Dëgjoj çik Berti. Do t'ja themi se kam një inat me këta njerëzit që marrin punë të pafajshëm. Është bërë një kulturë, domethënë që është shumë e dhunshme ku ne marrim në punë, domethënë vajza dhe djem të rikshë dhe i dhunojmë, si i dhunojmë. Ata duhet bëjnë çfarë dëmne, të durojnë tekat tona, të gjithë. Ske ligje ti. Qose ne. Ai të nxjerr të shtun të diel në punë, si je pas rrugën sipër. Ske ligje ti. Po që është vajza ajo, duhet patjetër që ajo bëjnë ai vizitë, domethënë që diqme veç, shumë, kjo është modeli shëqëror. Intervjis kokë më kokë e kishe fjallën. Po, do mos ta banalizoj, e kam fjalën që un kam dëgjuar shumë vajzë që thotë, domthonë jam e dhunuar, domthonë. Po pse janë për shembull pozicionet e asistentes? Kam presion të pozicionet e asistentes. Si bëj shefin më të lakmuara. Po si bëre shefi shefit për jashton. Ja, ato ta themi. Mos ta buzoni, ju lutem, nuk është e vërtetë. Jo, e vërtetë e punësimit. Nuk është e vërtetë. Po pjesa më e madhe të rinve, pozicionet më të preferuar janë asistent dhe nuk gjen, po me statistika tani. Asistent edhe me fustane, diti çfarë fustanesh. Me fustane të bukura. Ndryshe Ilir.
Dashi, un jam profesionist me kategorinë 7 si kuzhinier. Po Ilir është një kategori tjetër, mos e ka sens, po flas për Ilir. Dhe unë dhe ortaku imi të dy kemi hapur një biznes si të dy si kuzhinier dhe kemi bërë biznes. Po. Që funksionon. Po. Me duart tona ne kemi nxjerrë 20 djem kuzhinier që janë në Amerikë, në Gjermani, në Itali, nga më të mirë dhe mundsh. Por kjo po vjen në duke rënë. Edukata në punë tani. Edukata në punë, sepse nuk po ka më njerëz për në punë. Nuk po ka njerëz më për në punë. Dhe unë e kam gjetë, e kam zgjedhë, kush zbret nga furgoni, unë e marrë në punë. Vjen furgoni linjës, o nga veri, o nga jugu, në alonat e këmë thotë, ke nevoj për punë? Po i them, hajde, hajde futu në punë, dhe unë marrë këdo që vjen punë. Sepse ne kemi këthyn gënjeshtër, Ornel. Gënjeshtër e gjithë të shkollat profesionale. Profesionale që ashtu. Mm-hmm. Të vjen ke gjithçka është kthyer në show, kod një ashtu, unë e di se çfarë po përdojmë. Tani skemi që ta ndajmë pak. Skemi edukat në punë, se punon një si skemi, skemi e di. Mas 4 vjetëve shkollë kuzhine, po. Binde me prej vetëm qepën, në revev për qepën. Po flasim për edukatën e punës, një sekonda, specifikojmë pak. Edukatën e punës, punë dhënësi, punë marësi, bizneset dhe administratat. Në momente, një punonës i administrate, shtetërore ose private, si trajtohet? Ose ti si qytetar i lirë, në momentin që ti shkon në një Berti e tha përgjigje, tha që nuk i drejtohemi mirë. Ke nevojë për të marrë një dokument, ke nevojë për të marrë një informacion. Si pritesh ti atje? A ka edukat apo s'ka edukat? Kjo është thelbi i diskutimit. Jo, mora në punë, mora në punë, ka profesion, s'ka profesion. Nuk mund të lidhesh për personat që janë aktualisht nuk kanë lidhje fare. Biznesi është komplet gjë tjetër, biznesi ka nevojë për njerëz dhe nuk ka njerëz, ndërsa administrata e njerëzit rresht për hyrje administrat dhe nuk ka vende. Flasim për edukatën e punës. Po pra, edukata është brenda. Nga këtu fillon edukata e punës. Si. Pra në biznes, të gjitha bizneset tashmë po kujdesen maksimalisht etika e biznesit dhe etika e shtetit. Po për shtetin nuk flas dot se nuk e di. Po atë ti sa po flas për biznesin. Po, entela. Pra biznesi është, ta marrë biznesin. Jo, pra biznesi është duke trajnuar njerëzit në mënyrë të vazhdueshme të përhershme sepse ka nevojë për njerëz të mirë. Dhe për këtë arsye, jo vetëm që janë duke i edukuar, duke i përmirësuar se vinë nga shkolla bloz, pra nuk janë fare po e bën vetë betejën, këtë po thua. Absolutisht po, po. Madje është duke rritur dhe pagesat, bonuse, shpërblime, etj. Madje është edhe duke i shfrytzuar, ha? Që kështu bizneset private po shfrytëzojnë shumë punojësit. Nuk e di se për këtë flet. Po dalim, nga tema tani, po flasim për edukatën në punë. Unë po të them, ashtu si ti në kuzhinë, në real estate, nga 2009-a që unë kam hapur zyrën, deri tani janë trajnuar dhe kanë hapur të paktën 22 zyra të tjera. Që sektori privat i bizneseve është një nga faktorët që po shfrytëzojnë punojësit në maksimum. Kjo është, po ti nxjerrim studentë të trajnuar. Tu është edukata, në moment që ti shfrytëzon një punë, nuk ka nevojë të trajnojmë dhe të trajnojmë mbas universitetit. Po ne nga që nuk na funksionon universiteti si hallg, pra ne nuk nxjerrim profesionist nga universiteti, na duhet ti trajnojmë, ti të trajnojmë e ti të përzgjedhim në biznes. Në administratë fusim ashtu siç dalim. Po. Po, kështu dhe që, me bukura, në administrat në përgjithësi nuk trajnohen dhe shkollën që ata kanë për trajnuar, e kanë si me detyrim, po njerëzit shkojnë dhe trajnohen sepse duhet plotësojnë modulet, po jo se e bëjnë si duhet. Qartë. Shumica prej tyre. E qartë. Jo për të marrë mbi aftësim, më thjesht për të marrë dosjen. Dhe biznesi po funksionon mbi vlera. Sot që ne flasim, gjë e parë që unë bëj tek të paktën te biznesi im, po edhe te ata që unë njohësh, fillimisht trajtohen cili është misioni, vizioni i kompanisë, cilat janë vlerat e kompanisë, cilat janë vlerat tua personale dhe ti trajnohesh për të operuar. Ora ai zbatojnë atje kur vetë të blesh një gjë. Kur vetë të blesh një gjë, ta jep në dorë apo ta jep në surrat. Ja e kam për Ilirin, e kam me Ilirin. Si përgjigjen kamarierët e tu ke restoranti jot? Se përgjigjen mirë. Shumë mirë. Çi ka rasti veçantë? Po ti Shqipëria është vendi ku të dhunon kamarierë joni çfarë thua? Është përmirësuar, kam. Është përmirësuar. Dhe si është? Absolutisht është përmirësuar, po është një përmirësim që një këmbëhet tani, një këmbëhet pas 10 vjetësh, e ora duam të jetojmë sot mirë ore. E kupton, sa të vijë qefi përmirësimit. E kam çuftë, kam serioz. Ka vdekë Zoti, ka vdekë Gamori. Po pra tamam.
Shiko, nuk është, kjo është problemi biznesit, përse vim prapë të edukatët, të formimit, të shkollë. Ne po flasim për edukatët dhe mirë informimin e shumë institucioneve që janë edhe bizneseve, që tashtu si shërbet, si priten, si alternojnë, gjithë situatët dhe një nuk e ka këtë lloj nervi. Dhe këtë lloj etike nuk i hyn një punë që ka të bëjë me shërbimin e klientit. Ktu vazhdojmë ne të jemi, prapë ka abuzimi që ne bëjmë, ne mashtrojmë veten tonë dhe jemi abuzues ndaj vetes tonë. Pse? Sepse kur ti e din që nuk ke kapacitet për të përballuar një punë me shërbim klienti, mos shko të futesh në një tillë punë. Moj, të të them një gjë se është shumë e rëndësishme e përmendi kolegja edukate punës. E di, shqiptarin e zë puna. Nuk e kemi. E, e zë, si që zë makina, e zë puna. Pa. Ka plot njerëz që kanë vënë re që kur kanë çik punë, i kinë shkallë. Harrojnë, për shumë. Ja po ta them Uliri, isha në një lokal, të cilin i kanë bërë reklamë, kanë thënë shumë mirë atje. Vajta një herë tjetër. Kemi thënë 20 herë, njëra pas tjetrës. Ore, kjo s'është kështu, këtë se porositëm ne donim një gjë tjetër, 20 herë, më 20 herë. Dhe thamë, nuk shkelim më në atë lokal. Natyrisht, këtë ndëshkime kam vetëm unë si tip, po gjithë shqiptarët e tjere pranojnë këtë shkelje. Po, e kupton, po, ti nuk duhet të shkosh ma aty ku të dhënojnë, zotëri. Mm-hmm. Sepse duke shkuar ti, ai më thot mua që është vuna regull. Është pjesë edukatës time të punës. Unë i them dua pul, ai më sjell gjel. E kupton? Ka një edhe i problem tjetër. Po këto janë katastrofa. Kjo pra është edukata. Është katastrofë. Por është në të gjitha shkolla po ta them. Nuk jam ish lirin që e kam vllaq, jam kënaqje me lirin një herë, po nuk jam kënaqur në një restorant, më ti shkon dhe nuk kënaqesh më burr. Rion ka i problem. Po vjen, lutem. I gjatë ato peshkut që. Në gjë rëndë. Nuk të kënaqin më zotri. Siç është shërbimi një herë, nuk është një herë. Siç është ai malli një herë, të nesërmen nuk e gjen më. Edhe racionet janë një herë, nuk ndryshon. Ndryshon. Edhe racionet ndryshojnë vitin e vogël. Mirë, jemi në minutat e fundit për edukatën. Konkluzioni për edukatën. Po kemi dhe një akuzë të fundit me Ornel. Po, më fal. Të kërkojnë ndjesë, të rishën zonja akuzatore, timonin e këtij. Edukata e rrugës, si... Edukata e rrugës, si, Ilir. Si jemi me njëri tjetrin, a respektojmë njëri tjetrin në supermarkete, në minimarkete, në restorante, radhën, në banka, radhën, në momenti që kemi... Ja, si e respektojmë. E rafën se i zuri radhën. Unë radhën respektoj. Edhe kjo pjesë edukatës është normalisht, që ne si e respektojmë një ose si e respektojmë minimalisht një individ. Nuk di të ri. E thë dhe një liri se nuk u kapë mirë. Radhën e respektoj shumë, rjesht në rjesht nuk ditë ri. Nuk respektoj rreshtin. Nuk ditë ri shumë rreshtin. Jo, të fjallën të lutem e kam gojtë gjdo ditë. Hejt durët, kur shofë dhe ca profesorët mi të dikurshëm, vazhdoj të hejt durët nga gjepat. Nuk është se nuk e kemi edukatën, nuk është se na më fal, Liri, lutem, meqense je këtu, pse ecin shqiptarët me duar në xhepa, s'e kam kuptuar kur. Nuk kanë zon kur grop. Do të kanë mbjellë shumë kjo, e kuptoj se më thon pse han fara lule të jetë shqiptarët. Ta them pse se nuk e duan në xhepa, se kanë thënë se vetëm me duan në xhepa, ja kështu. Se kanë shumë lekë edhe i bien lekë. 100 darka. Ço është pjesë edukatës kjo me duan në xhepa? Nuk e ke pas gjithmonë ftohtë. Ornel mund të jetë edhe mbajtë duan në xhepa mbajtë pantallonat. Duart të xhepa mbajtë në jo, për të tratar në rrugë. Pistolete, se s'ka... Edukata në rrugë, Berdi. Po, edhe kjo është pjesë e edukimit, absolutisht. Arri në radhë, Berdi? Në radhë, kam detë, po. Atë për shumë më ka ndodhë edhe në Belgjikë, më skitor ka radhë në disa funksione, për shumë në bashki. Unë e kam të merë radhë. Ka dhe restorante që janë jezakonisht shumë të famshme edhe ti, edhe pse ke rezervu, ka rregullat vetë restorant, do presësh në radhë. Do të bëj një luftë me veten. I pari fort. Edi çluft bëj me veten unë që drin radh. Nga që jam tip sanguin kështu edhe më duket ajo radha një hubje ku aq e madhe. Po unë bëj zgjedhje, o rio iki, o rio iki. Edi ku mendoj që fillon abuzimi, fillon ke sporteli. Sepse nuk punojnë më shpejt ato, sepse krijojnë këto radha pa lidhje. Shërbimi është tani e çove pak është shërbimi i dobët. Kurse në rrugë për shkak çfarë shoh të mërshme fare që njerëzit i japin makinës e riskojnë të shkelin kur dush. Po, po, po. Ktu, domun, sinjalistikën nuk e njohin, janë barbar komplet. Edukata kusyn. Ndërhyn në momentin që sta pret me në fare, ti duhet të ishi panikuar, nuk ka respekt, po të gërthasësh vjen edhe të kërcënon. Gjitha këto janë të tmerrshme fare, po maraton më tipike nëse ka sinjë dhe kalimtare. Po, po, po doli njëra më shumë. Ishi përgjigjet e duhura zonja akuzatore? Edukata në rrugë. Kushoj zemra si ti dhe pet. Entela, do japësh një përgjigje më bindëse. Asgjë të konkretizuar tamam siç duhet në të gjitha. Edukata në rrugë del nga familjet. Un thash, unë kthej prapë te thelbit e familja. Ai fëmijë që është me atë edukat që është në shtëpi me atë edukat del. Nëse modeli nuk e lejon kur ka radhë të kalojë radhën ku është fëmijë, ai kur të rritet nuk do ta kalojë radhën. Vazhdoi të kthej gjithë problematikën e edukatës në të gjitha hallkat e shoqërisë te familja. Ne i modelojmë fëmijët tan vetëm me sjelljet tona, nuk do të jemi gjithë të fortë.
lajmë. Ai vogli jot ka probleme me edukimin. Është shumë i edukuar. Atëherë të bëuni pyetje se ke bërë shumë pyetje. Po. Edhe përgjigjuni ti. Nuk e di a lejohet. Në lidhje me edukatën rrugë. Po. Tani thoni më pse ecni shqiptar në rrugë kështu? Thonë kur ecni shumë në këmbë edhe përplasen me gjithë. Si ecni? Unë ecni shumë drejt. Ecni kështu për shkak të A, kështu me zigzake? Po, po, po. Nikin kështu. Eci shtrevet. Po, pa, eci shtrevet. Kthehet kur i teket. E kupton, ai eci shtrevet. Asnjëri nuk, po, po, shkojnë në limitet e trotuarit. Pritse kjo s'është gjë. Pritse kjo s'është gjë. Po kur rri në rrugë njëherë, kështu që rri në rrugë, rri në rrugë, rri. Ja, rri. Ai ha fara lule diell ai ka të drejtë. Jo, më jo rri pa fara fare. Ose i vetëm fara shlux. Erion. Pa fara fare. I vetëm ngalt i vetëm poshtë. Po, po. Po këtë vetëm vetë se si jam shtypje se ajo e psikologe. Se ti gjama të lutem. Po, kam bërë, më pengoj dhe nga njëri shaj shumë keq. Jo, e di, kam edhe unë fiksim se më prishet energjia. Se unë kam një energji që iki me energji e si shumë dhe ajë më delë në trajektore, kupton? E si nga dalë, kanë kohë, janë njërës që kanë kohë. Shumë të ngeshëm janë. Në botë, unë që të hezë. Se ndodhë që kanë një jetë pa produktivitet. Ka një jetë, dhe më thënë, nuk kanë asgjë që të merë. Kanë kafe. Nuk kanë asgjë që të angazhohen. Që të investojnë, dhe normalisht që në momentin e parë që del nga shtëpia, ai si tash të dy orësh do të ecë avash, sepse dy orësh i po fitohet kalon. Kam unë, Ornella, kam unë një përgjigje. Motiv pengesë natyre. Ornella, kam unë një përgjigje. Kam unë një përgjigje. Po si do shpalleshim ndryshe ne qytetarë nderi nga Brazili? Se ecim avash. Se konsumin e kafes. Se ku shë bëjë qytetarë? Shqipëria është qytetarë nderi në Brazil për kafen. Jemi gjithë konsumatorë të papa. Se nuk jemi në pasurat e fundit. Se edukata, Ornella, një gjithë të lutë. Po, konkluzioni, se s'kemi ta. Ah, okej. Bashk me edukatën në rrugë. Po, se më dhe mu përgjigje pse ecin njerëzit shu? E kërkoj përgjigje, se e meritoj. Okej, sepse është ajo që ta Arioni që kanë shumë kohë realisht ose pinë alkohol që pikë mëngjesit. Nuk e di. Por pjesa e rrugës. E kanë prishë okay? Dorën e rakis. Nuk e di. E kanë bërë me sheqer. Edukata në rrugë. Mua më bezdis shumë hedhja e mbeturinave, çumçakizave, nga makina, e mos kujdeset për ambientin. Po, dhe një herë më është dashur dikush që hodhi bananën nga lëkun e bananës nga makina, e kam parakaluar, kam ndaluar në krah dhe i thash pse e hodhe? Ja dhe pra? Ishin makinë të dy. Po. Tha, e di çfarë tha ky burri, më e bukura. Nuk e hodha unë, tha, hodhe kjo për gruan e vet që kishte vonë. Sa e madhe. Shumë bukur, për që ishte perë. E shiti gruan me njerë. Ishte perë, pra, burë shiti gruan. Nuk ma je ka hedhë, për a futi asaj. Pra, ajo që thajnë të lepa këmë përpara, edukata është në familje. Edukata dhe kjo ndikon të edukata në rrugë dhe në shoqëri. Ndikon pas të e të ka e gjëja që ju thatë për punën e rrugëve që i kanë gjitur, i kanë afruar. Për nuk kujdesen se si tjetëri do shkojt e kshpia e vetë, apo si ambulansa do shkojt, apo si arfiksi do shkojt, thot, unë të kem 10 metë e 4 më shumë, 1 metë e 4 më shumë, të kem një rush më tepër, apo një kumbull më tepër, apo një hur më tepër. A mund të mi Bartaleta? Do ta them më të lirë dhe konkluzione, s'kemi koma. Kam pi 20 vjetë duham. Në qose del dikush që më thot që një dit e ke hull, nuk e ke hull këtë tavla, nuk e ke shkun këtë tavla, mu do në vitë turp nga vedja. Kam 30 vjetë që kam hypë makinë. Në qose dikush më thot që i dit e ke lonë shull makinë, nuk e ke lonë regull, unë nuk hypi më makinë. Dhe kjo vjen nga edukim normal, nga edukim se kam linë bulevard, do në gjitha i bon bulevardit, gjitha i bon edukimi i shkollës, e të gjitha, do më edukimi vjen... Po në timon, kush janë më të edukuar, femrat apo meshkujt? Meshkujt. Meshkujt, meshkujt. Pse femrat janë më keq? Më falni se do të shtoj diçka këtu. Probabiliteti i aksidenteve sa është, ku ka më shumë femra apo meshkujt? Nuk e di si... Jo, po, po, se ka më pak makina. Kush është më kujdesur, që ti po thua meshkujt? Ka më pak makina. Më pak makina me... Ka dhe fmit, që i qajnë, ka dhe fmit, që janë më pak të ndjeshme dhe qereve. Që ne flasim, nga kush vjen, normalisht nga meshkujt, jo nga femra. Hirë konkluzioni? Që ne do bëjmë. Do bëjmë, se nuk ka gjyra tjetër. Atëre, unë do e mbyll me një Bartalet. U pyet dikush që si do përparem në si shoqëri, thotë kemi pak vështirë se jemi 50 vite majtas dhe 100 vite mbrapsh. Që këta që marrin rrugën me kthesa apo përpiqen të kapin ato 50 vjeç në majtas dhe 100 vite mbrapa, dhe e dyta dhe më rëndësishmja, te familja e kemi gjithë problemet, se cilin nga ne duhet të shikoj kur të kthehemi në shtëpi, të shikoj problemet se si sillemi me fëmijët. Jo çfarë i themi të bëjmë fëmijëve.
se si ne sillemi, si ta nuk e hedh dhe fëmia e zotërisë nuk e hedh duhanin, se nuk e ka parti atin të bëj. Dhe fëmia e zotërisë nuk e hedh bananën, se nuk e ka parti atin të bëj. Kështu ndodh me fëmijët tan. Mos kërkoni nga shoqëria, se cila nga ne është një pikës uji, po të gjitha pikzat kanë përgjegjësi për folezën e vet. Kështu që secili nga ne të kthehet në shtëpi dhe ta bëj detyrën. Fëmit nuk edukohen me fjalën, nuk bëjnë atë që themi, bëjnë atë që bën ti. Kjo është modeli që merr fëmia. Ti mund t'i thush, mund t'i lexosh Wagnerin, t'i avësh të dëgjoje, t'i flasësh, t'i bësh filozofi sa dush syn asgjë. Mund t'i thuash sa dush moralitete, ama ai do shohë vetëm veprimin që do bësh ti dhe ajo maroj, ajo fiksohet. Dhe për të ardhur kjo që the, domun. Nëse do të shtoja diçka, është pjesa e fatjetër familjes, por edhe shkolla. Është shumë e rëndësishme mënyra si ne edukojmë jo të rriturit, patjetër ka probleme universiteti, por mendoj në fillore dhe në 8-vjeçare. Mendoj duhet bëjmë një revolucion për sa i përket pjesës notës, nuk duhet që vajza ime në klasë 2 të fillojë të thotë un kam marrë ASHK e tjera. Nuk më intereson nota mua dhe nuk do të interesoj asnjëri nga ne nota, do të interesoj ajo personi që bëhet, jo vlerësimi që merr. Për mua, familja është bërthama e shoqërisë. Është bërthama, po. Zoti gjyqtar, jep vendimin e këtij gjyqi për edukatën? Duket si gjyq i vogël, por në fakt është gjyq shumë i rëndësishëm. Do ta them me një si do ta them me një si vjerë, kështu që më erdhi tani këtë sekond. Se kështu i kam unë, të shpejta. Në radhë parë falenderoj të ftuarit të shkëlqyer. Kjo ishte vjesha? Në radhë të dytë do të tregoj vjesha. Ishte për sa lehtë. Tani fillon betejë për të. Tani do filloj. Edukim o edukim, pse nuk bëhesh fati im? Edukim o edukim, pse nuk bëhesh fati jon? Ta bim Shqipërinë kampion. Ja, shumë e bukur. Vendimi Bardhazi. Bravo. Ne me edukatën takojemi një herë në 75 vjet kur kalon kometa Halley. Miqtë e Bardhazis, kjo ishte Bardhazia për sonte, unë ju lënë në shoqërinë e monologut e. Natë e mirë dhe miru të akofshim të mërkur në ardhshme. Ne, me edukatën, takojemi njerë në 75 vjetë kur kalon kometa Halley. Pse duhet edukata e para se të shpëton jetën. E dyta se të bën me lek, imagjinoni turistët. E treta, këtë kursen energjinë. Po qa marrëdhënie kemi ne me edukatën? E dini më mirë se mua. E dini më mirë se mua se ju jeni autorët bashkë me mua të edukatës sonë kombëtare. Ne duhet të heqim dorë nga prishja e radhës. Ne duhet të heqim dorë nga komunikimi me njëri tjetrin përmes makinave, me borit e makinave, se nuk jemi elefant. Ne duhet i kthejmë familjes forcën për të edukuar, se e ka haruar. E ka haruar fare. Pale pasaj shkolla. Shkolla pasaj është bërë me holla. Nuk do ta zgjas shumë të monolog për edukatën, se e di që prek shumë njerëz dhe e di që është muhabet kot. Por do them një shprehje që thuhet Eliza në botën e çuditërave. Mendo me edukat se kursen kohë.